Miqtë të nderuar të televizionit Besa, kudo që jeni, mirë mbrëma dhe mirë se vini në programin ton. Tani më nga sonte do të fillojmë debatet mes subjekteve politike, sepse patëm debatën e parë nga një subjekt politik, ndërka që nga sonte do të fillojmë e të tjetë dhe në fund të kësaj fushate, natyrisht jo shumë të gjatë, 10 ditëshe, do të fillojmë pa me debatet përfaqësuese nga subjektet politike. Sonte kemi filluar, në fakt kemi pas planifikuar të bëjmë me 3 subjekte politike, por për natyra të ndryshme e kemi me 2 kandidatë për deputet, njërin e kemi nga koalicioni PDK Kanisma, që është Zafir Berisha, dhe tjetër ne kemi nga Levizia Vetëvendosje, Mytar Haskuka. Sonte do të bisedojmë pikërisht, do të debatojmë në fakt për programet e këtyre dhe pse duhet të votohen këtë rast koalicioni PDK Kanisma dhe në fakt pse duhet të votohet Vetëvendosja e pse jo pse duhet të votohet Zafir Berisha dhe Mytar Haskuka. Pra, në këtë debat besoj se do të kemi një mirë kuptim për të pasur edhe një bashkëbisedim sa më të qetë, kushtimisht aq ujë dhe më të kuptueshëm. Po e filloj me ju Zafir me shirë koma afër zonë. Fillimisht kjo pyetje është e përbashkët edhe për Vitarin edhe për ju. Ju tani fillimisht do të ishte mirë të na shpalosni pak minuta nga programet e juaja, çka e dallon këtë rast koalicionin e juaj PDK Kanisma dhe po kështu çfarë dallon lëvizjen e Vetëvendosje për zgjedhjet e 11 qershorit. Po tashmë, si që din edhe teleshikusit ju edhe opinioni në të zgjedhje futen pak më ndryshe partit politike në garë, janë dy kompe tash të rreshtume si forca politike të bashkume dikut natyrshme dhe dikut panatyrshme, dhe në nën tjetër e ki edhe kompin kushtimisht, për thonë, edhe Vetëvendosjen, që dallon, po them, nga zgjedhjet e kaluara, për shkak se koalicionet kryesisht në Kosovë kanë ndodhur pas zgjedhjeve. Me thonë drejtën, rrethonat e krijuane, domthonë, prunë një kombinim që tashmë është evident, por unë në këtë rast dhe në rastet tjera, deri edhe në parlament, pas zgjedhjeve të 11 qershorit do të foli si nismë dhe do t'i referohem nismës. Nisma për Kosovën si subjekt me orientim social-demokrat futet e përgatitur në këto zgjedhje. Në koalicionin e madh ka 15 kandidat, 3 jemi nga Prizreni dhe gjithsesi ne tashmë të bindun se do të triumfoj ky koalicion. Jem shumë të interesum që programin ton ta inkorporojmë në qeverinë e ardhshme me Ramushin kryeministër. Nisma ka qëndruar parimeve dhe përcaktimeve të veta dhe ne, si që dini edhe ju, ka më shumë se një vjet që kemi qenë një koalicion parazgjedhor me Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës për zgjedhjet parlamentare, pas ati dështimi kushtimisht për them që opozita bashkume në parlament, ku kemi qenë edhe unë dhe Mytajiri, dëvon në angazhimet e përbashkëta që kemi pasur kundër qeverisë, që tashmë ka ra, nuk u arrit që ai bashkim, ai blok opozitar të arri deri edhe të futet në zgjedhje, në këto zgjedhje që tashmë jemi si i bashkum. Unë natyrisht i bindur se me besimin e qytetarëve do të jem edhe në këtë mandat, do të bundohem të jem domethënë aktiv. Natyrisht përfaqësoj fillimisht qytetin prej KAVI dhe interesat e Kosovës dhe ju rastisht edhe në prononcimet e deri tashme, ju veç të mijat, por edhe të kolegëve nga Nisma, fokusi ju në është në zhvillim ekonomik, veçanërisht në dy segmentet që mund të intervenohet më shpejt për të përmirësuar jetën e qytetarëve në mbushësi dhe blegtori. Dhe për këto, domethënë Nisma veçmo tash ka projekt që është çdo ditë të zbërthyer para qytetarëve dhe veçoritë që i kemi si Nisëm për Kosovën edhe në kuadër të koalicionit, mendoj që do të mbështeten nga qytetarët dhe zëri i Nismës dhe vizioni i saj social-demokrat do të jetë prezent edhe në parlament edhe në qeveri.
Çka e veçon koalicionin tuaj, për shembull në fakt nga koalicioni LDK, AKR dhe Alternativa dhe nga Lëvizjeve Vendosje? Që ky koalicion ka shpejt e shpejt siç kanë ardhur edhe koalicione të tjera. Tash unë a besoni se do të fitojë ky koalicion? Nuk jam ndonjë analist për me bën dallime, po unë si kandidat i nismës mund të prezantoj edhe mandat tje, edhe në pyetje të tjera, domethënë nismën dhe synimet e saj. Po, më të herë, në presht, ju keni qenë ish bashkëpunëtor, ku se mi shta që i nga Vlani, por ja që u bërë në si u bënë punët dhe në fushat keni hyrë tani më si subjekti i vetëm politik, të thua është gati jeni në të radhat këto subjekte politike që po garoni i vetëm, dhe qëfar projekti ka Lëvizjeve Vendosje dhe si ka planifikuar kushtimisht tash me fjallorin, me zhargonin e gazetaris, po flas të shpëtoj këti koalicionit elefantëve, sepse dy koalicionet më dha jenë bërë. Unë mendoj që bërë e këtër koalicionet e vëmirë, vëmirë nga se në një fërë aspekti që të tash kanë kjartë, dhe ofertën politike në Kosovë. Po, si qështë është kur në fletë votimi janë dukurë dhe vetë, pasë në partijë është problem e zgjallë. Po kur janë tre, atër është që malë, duhet më mendu. Kështu e kena edhe problem në produkt. Dhe më kur shkojmë në market, kur mëndan një produkti ka shumë marka këndryshme, e blim ose ma hiren, ose ma dizlushme. Kur janë dhëtëm dy apo tre, atër e lezon prodhimi kujtës, qa është, si është mimi, qa kvaliteti ka është në ratë. Edhe besoj që kjo ka me ndiku pozitivisht në këto zgjedhje, nga se në qytetarët ka me pas mundësi kështu më ndu. Nga se së përshamu me krasu dhët programe, edhe a janë reale, a nuk janë reale, është më rrave, se që ka me bo partit e ndryshme, është problem. Po, kur janë tre programe, atër është shumë e lejtë. Në këtë aspekt, unë mendoj që duhem nga oferta që në paracesim qytetarve, Lëvizjeve Vendosje ka ofertë ma serioze edhe ma reale, nuk jep premtime boshe edhe jep zotimet të se të mund të bëhen ashtu si kemi bëhen në Prishtinë. Së përshamu në Prishtinë kema paracit 12 premtime që do të bëhen gjatë qeverisjes e Lëvizjeve Vendosje. Deri më sot kemi bënë numrët tonësisht edhe premtimi 12 ka met dëmëdhën deri në fund të mandatit e cila ka të bëj me parkingjet publike në Prishtin. Ndërsa në për qeverisje në ashme, faktikisht ne kemi 14 zotime premtime për Kosovën. Këto 14 kanë të bëjnë me tre sene, dëmëdhën me shtetin e së drejtës, shtetin zhvillimor edhe shtetin social. Dëmëdhëm, për shtetin zhvillimor i kemi, se përshambull, njënën për pikave shumë, dëmëdhëm, të lehte e atë që mundet më zbatu shumë shpejt, është zbatimi i planin zhvillimor të mbështetu në fondin sovran të Kosovës, dhe agjensin zhvillimor të Kosovës, dhe bankin zhvillimor të Republikës Kosovës. Dëmëdhëm, tresa në kanë në kryu. Që janë këto, se përshambull, spore do të ambilim agjensin e privatizimit Kosovës, dhe fondet të se t'janë në Agencinë e Privatizimit të Kosovës do të transferohen në fondin sovran të Kosovës për me investu në ekonominë Kosovës, nga se momentarisht ato gjenë në shtetet e prendërore. A është përgjore kja? Bëhet me liqë, dhe më normal, na do të bëjmë si qeveri, kure marim qeverim, atër do të bëjmë në përmet liqë. Se, po me ndonim se Lëvizja Vendosje do tjetë parti fituse kësa e mëve? Po, me besojmë që ashtu është, do tjetë. Dhe më në kjo pëshjet gjithë kam përën, tash unë e rëda prej Ortakollit. Shumica e qytetarëve që kanë qenë aty kanë nejtë në kom, nga se nuk ka pas vend në mrena. E zafiri ku përganizën së pjazena së Taranta? Edhe në Taranta kanë pas me aktivistat e rinjë. Dëmëdhënë, në atë aspekt, besoj që qytetarët të gjërën... Por e bëmë si shaka, me që se kështë e debat jo për shaka, por në fakt, qëfar ofronë në ajo që du të dalon të Lëvizjen Vendosje nga këto dy koalicionet më dha? Vështë fakti që përshkojmë vetëm edhe përshka këtë parimeve që i kena pasë, dëmëdhën përshka këtë mos interesimi tonë për pozita, po për qështje parimore, dëmëdhën të regonë dalimin tonë nga partit tjera të se t'janë në Kosovë. Qështja kyqa dëmëdhën këtu është që ne nuk mendojmë që dëmëdhën cilat ministri duhet me marë një ose qatë si duhet të ndohet torta, po jemi të interesumë që me rritë tortën për këtë qytetarë të Kosovës. Nga se Lëvizjeve Vendosje nuk e shetë qeverisjen si pushtet, po e shetë si shërbim. Dëmëdhën, ne në Prishtinë
si për shembull edhe Shpendi edhe Dardani me ardhmën e tyre në pushtet nuk ju ka rrit pasuria, por është zvogëluar pasuria, pse domthonë qeverisja ne kanë pasur si shërbim ndaj qytetarëve. Njëjtë është edhe në aspektin e Kosovës, domthonë ne do të bëjmë të njëjtën që kanë bërë në Prishtinë, ku i kanë kthy shpresën qytetarëve. Besoj që tani rradha është përfitore në Kosovë. Si thash, janë 40 zotime shumë drejt për drejta, unë fillova me tregu për agjencinë zhvillimore të Kosovës. Domthonë, masi që mbyllet agjencia e privatizimit të Kosovës, do të kaloj kompetencat në agjencinë zhvillimore të Kosovës, agjencia zhvillimore të Kosovës, me ato kompani që kanë bërë, nuk do të bëj privatizimin e egër ashtu si është bërë, edhe tjetërsimin e pronës publike, po do të bëj partnershipin ndërmjet publiko-privat, ku do të prona publike do të jepet, domthonë në një far aspekti në përdorim investitorëve privat për të ngritur kapacitetet prodhuese të Kosovës. Nga se momentalisht, si për shembull Kosova është në një situatë ku ne importojmë 7 euro, për çdo 7 euro të importuar eksportojmë vetëm 1 euro. Domthonë jena minus 6 euro në përgjithësi, domthonë për çdo transaksion. Edhe kjo është për shkak të politikave të mbrapshta që kanë bërë qeveritë të 17 viteve të fundit, ku e kanë shkatruar prodhimtarinë e Kosovës edhe vetmin perspektivë për qytetarët e Kosovës e kanë lënë migrimin. Në atë aspekt, ne do të koncentrohemi që nëpërmjet Bankës Zhvillimore të Kosovës të japim kredi afatgjate me pritje për nisjen e prodhimtarisë dhe me kamata të ulta, ashtu që të zhvillohet prodhimtarisë. Ajo që ka tani besoj u ka rënë sy dhe njerëzve qytetarëve është fakti se qeveria ka ikur, kjo qeveri ka ra për faktin e demarkacionit, që të dy partë, këtë rast edhe Zofa, ku ka qenë në nismin opozitare, e keni pasur problem demarkacionit. Tani, as njëra partë, tash as në kushtimisht të koalicioni i madhë i Zafir Berishës, me që e kemi këtu Zafirin, por as ju si subjekt politik nuk e përmendim më problemin e demarkacionit. Në e kena pika e tretë e planit të Lëvizjes Vëvendosje për qeverisin ashme, është rishikimi shkencor, administrativ dhe parlamentar i marrëveshjes së demarkacionit në Malinëzi. Që do të të kjo, do të kryot komisioni parlamentar për me rishiku marrëveshjen, si ka ndalë që kjo marrëveshje. E dyta, do të bëhet komisioni shkencor për me verifiku, do më dhënë, ku është dhja e vërtet, do më dhënë, kufirit me Kosovën. Për në të njëjtën kohë janë 6 pika, në ndërkohë, do më dhënë, vizita e pare, kryeministri do tjetë në Podgoricë për me shiku mundësin e rinegocimit të marveshjes për demarkacionin në Malinëzi. Ne e konsiderojmë Malinëzi si shtet aliat, pra ndaj nuk janë nevoj me pas probleme, po edhe ata besoj që do t'jen gatshëm me rinegociu kufirin, nga se si e dini edhe kur fillun probleme në Kosovë mas marveshjes, me proteste edhe me proteste edhe në parlament, Gjukanovici pa tonë që marveshja mund të rinegociuat. Po këta qeveritarë kanë qenë qashtë në vrapsht që s'ka ndosh me rinegociu. Edhe ka ndosh me zorë me jalan Malinëzi 8200 hektarë. Na këtu i kena parapa 6 pika, se i kena parapa në vitin 2016, se si qa duhet më bëhet me demarkacionën dhe ajo duhet bëhet të më dhënë ashtu. Por i këthemi të Zafiri, Zafir të rejë, keni filluar në fushatë, bële tash ju nesër, mësa di unë, keni edhe hapjen zyrtare të fushatës elektorale për zgjedhjet e 11 qershorit. Çfarë dallon këtë rast koalicionin tuaj dhe çfarë dallon nismën konkretisht mënda koalicionit për të votuar? Çka duhet, pse duhet qytetari ta votoj këtë rast nismën dhe natyrisht pyetja do të vlen njësoj, pse duhet ta votojnë vendosin? Po shqo, në fakt kudo që jemi tash e sa ditë jemi të prezentu projektin e nismës në kuadrët koalicionit, një projekt që natyrisht është edhe konform nevojave që kanë qytetarët dhe vetë Kosova, e cila ka ngjecur në shumë fusha, jo vetëm në zhvillimin ekonomik, por edhe në arsim, edhe në shëndetësi, edhe në drejtësi, do të thonë ku shpeshherë ndodhë që në emër drejtësisë bëhet pa drejtësi, edhe në një administratë glomaze, ku ka dhe kesh kuptime dhe kesh interpretime rrëth asaj që prezenton Ramusha Arina që kandidat për kryeministër, sepse për përsëris ne ka ma shumë se një vitë që du më dhonën si nisëm bashkë me aleancën jemi përqëndru, du më dhonën që të futemi në fushatën për zgjedhjet parlamentare bashkarisht me Ramushin kryeministër, dhe mendoj se ngritja e përgjegjësisë
në institucione publike, sidomos ata që paguën nga taksat e qytetarëve, është prioritet i radhës, për shkak se kemi të bëjmë me një kategori të njerëzve të cilët vetveten e llogarisin si patron qytetarëve, po jo si shërbëtor. Në të njëjtën kohë ata paguën nga qytetarët, kanë fjalën për papërgjegjësinë që është duke u treguar, domethënë në raport me qytetarët në të dy nivelet e qeverisë, jo veç asaj qendrore, por edhe kësaj lokale. Pra, respektimi i ligjit nga të gjithë dhe domethënë përdorimi domthonë ja. Sa konkretisht pse duhet votohet koalicioni dhe konkretisht nisma me që jeni tani në kuadër koalicioni? Unë jam të thonë duhet të votohet kandidatët e nismës o çoshë domthonë. Po mirë, mirë, po tash ju jeni në koalicion, në fakt ju nuk mund të bëni fushata, edhe pse fushata bëhet veç e veç, ju jeni me gjithat një koalicion i përbashkët. Në mëndë numrit 12 të koalicionit fitus. Apo nështë ajo të kam betur, ajo ashtë shikru dhe vazhden me mbet me vetë vendosën, sëpse keni qenë dhe i të bashkarisë, unë në kundërshtu. Unë në fakt kemi qenë bashkarisë opozitë dhe bashkarisë insistojmë tash në rrugtime ndryshme për me qenë pjesë e pushtetit. Po nëse insistojmë me qenë pjesë e pushtetit që është diçka normale të subjektit politikë, se në fund fundit subjektit janë për këto, për me garu dhe me qenë pjesë e pushtetit, jënë rrugtimet e ndryshme, por unë mendoj se objektivat janë qarta, pavarësisht se diku i mjegullohen, po flasë për nismën, ekipin e nismës, domethënë është gjithçka e qartë. Në nismën kemi njerëz edhe me provojë, domethënë edhe në jetën menaxhuese edhe institucionale edhe partijake, më shumë edhe më shumë se partijake, prandaj po mendoj se institucioneve të ardhshme, domethënë koncepti politik i nismës do të jep një shtytje. Sa do të jetë e çdo se në të ardhmen, nëse ju tani do të për shembull koalicioni juaj nisma, koalicioni i përbashkët e ju, nëse për shembull bie fjala do të arrit këtë bie fjala, gjithmonë po flasim me paramendim, ti ket për shembull 40%, dërkaq domosdoshmërisht që ju duhen edhe 13% ose edhe më shumë përqindje. Çfarë do të bëni me vendosjen? Na do të kishit pranuar hyni në koalicion me vendosjen? Më pari unë jam kandidat për deputet, domethënë edhe nuk jam u përzier. Po po mirë, po je edhe kryetari i Degës në prezant. Po unë domon edhe në kuadër të këtij kombinimi pa sa intereson dhe të çuditshëm në njëtën kohë, domon kam edhe qëndrimet edhe parimet e mia edhe individuale edhe si subjekt politik. Jem shumë i bindur se ky koalicion domon do të ketë më shumë se 50 deputet. Dhe natyrisht domon sistemi zgjedhor e bën vetën dhe ne do të kemi nevojë edhe për partnerë të tjerë. Përjashtua që disa nga partnerët nga radhët e komunitetit janë përcaktuar edhe me ligje, po me ligje në fuqi, dhe nuk besoj që do të ketë nevojë për subjekte nga komuniteti shqiptar, për të thënë kështu. Por sido që të jetë, unë mendoj se këto gjëra domethënë mund të diskutohen pas 11 qershorit. Natyrisht unë jem në fushatë duke kërkuar. Se duhet tash konkretisht qytetarët ta votojnë nismën edhe Zafir Berishën, arsyeja ku? Po unë mendoj se edhe nismën, po veçanërisht edhe Zofën kanë arsye, sepse në fund fundit unë jem të garu për legislaturën e tretë radhazi. Domethënë kam qenë dy mandate deputet në Parlament të Kosovës. Mendoj se besimin që ma kanë dhënë qytetarët e kum përvashur densisht, edhe nështa jashtë asaj që është parlamentare. A ka Zofa ma fështirë të në qëkaj përshka këtë numërit? Jo, unë nuk e këmë pas problem mas një njërë. Vota, jo, nuk është problem. Numërit kuota e vota është shtu, është rritur? Shë ja, unë nuk e këmë pas problem, ju e dini që në 2007 kam qenë kandidat për deputet dhe kam pas 15.000 vota, afer 15.000 vota. Në 2010 kam qenë kandidat në kuadrët listës nismës pasi jem largu, atër kam dhënë dorëheqje për PDK-s, të aleancës, kam qenë kandidat i 8 ma i votumi, mirë po mas rritë për sëritjes se votave që ndodhi në disa komuna të Kosovës, do më në veçarit në zonën e Drenicës dhe në Deçon, atër do më nuk kishte një jo koreksi
do më dhënë nga partneri i koalicionit kushtimisht parazgjedhore, atëherë unë si BD Kumgaru, dhe prej kur përsëritën zgjedhjet atëherë prej kandidatit tet dola në kandidat numër 12, që si, s'ka qenë shumë korrekte, por megjithatë këto zona ndodhin në politikë dhe unë tashmë kum zonë me u adaptu edhe me jo sinceritetin e individve të caktum, sido që të jetë unë në zgjedhjet e kaluara kam qenë në garë, jem deputet kryesisht me shumicën e votave nga qyteti i Prizrenit. Mendoj se densisht e kam përfaqësu domethënë zërin e votuesve veçanërisht aty kur u kanë pyetje Kosova, domethënë cenimi i suverenitetit dhe integritetit të Kosovës. Thash ndoshta diçka e rrallë e panatyrshme për jetën parlamentare ka ndodhur në këtë legjislaturë që shkoi, sepse deputeti përpos me qëndrimet dhe argumentet e veta për të mbrojtur rrezikimin e suverenitetit të vendit është dështën me, edhe me metoda jo parlamentare. Duma nuk kam qenë pjesë e ekipit bashkë edhe me Mitajidi të opozitës bashkumë që nështë ta kemi dalë që shtojnë popli jashtë lëkurës për me mujten me mbrojten duma në suverenitetin i cili u rrezikojke nga marrëveshjet e domshme. Dhe unë më një e këtë dushkin tu se shpish ka dilema rrëth asaj se këj koalicion domthonë mund tash të ndrojt qëndrime për përsërisi ma të zhargonin tam që më njojnë edhe telesikusit e ju i floka mi dollë pe vërmisës edhe në mërdorë Zafir Berisha se kra në dorën për demarkacionin, po mendoj këtë verzion të gabum demarkacionin pavarësisht me kojem koalicion, nëse jem me koalicion me dikond unë vazhdoj me pasarni Zafir Berisha. Kështu që adi për ata që mujnë, do përdo në mi po qef vetit për rrjetet sociale, adi përshkuzve momentin një të regu. Në anën tjetër, do përdo në Kosova, ka nevoj për dorë të fuqishme të kthesës madhe që du të mendohen. Besimi qytetarve që po ipet forçave politike e ka bon pa mundshme që një forcë, e vetme me bon ndryshimin e madhe. Edhe për kundër përpjekjeve që po bon vetë vendosja, nesër edhe bërdat para do të kënë nevoj për do një subjekt tjetër politik, po edhe me dalë dytët apo tretët dikush do të kënë nevoj për ta. Këto nga ka dëshmue dhe më dhënë në zgjedhjet e 2014 kër është bloku për afër 6 muaj funksionimi i institucioneve dhe dhe më dhënë në formimi edhe i parlamentit për shkak edhe të një vendimit në fund që erdhi nga gjykata kushtetuese që s'ka qenë korrekt edhe s'ka qenë interpretimi i drejt në kohën kur partitë opozitare nuk doshin më bon me PDK-n edhe kishin drejt se nuk doshin më bon. Mirë po pat ato lëvizjet pastaj për LDK se cila me gjitha ta përfundoj ashtu si që ka meritu dhe më dhënë edhe do të njëtë si etapa e qeverisis LDK-s ma e keqja mundshme që ka ndodhur në Kosovë që nga pas lufta. Mitajer, në edhe ju po këthemi të thotë pëse duhet të votohet levizjave të ndosë e këtë rast dhe pëse konkretisht duhet votohet Mitajer Askuka? Spani, unë dëmën pëse duhet të votohet levizjave të ndosë më besoj që të thotë mas mirë të din për janë me nimet që shohë janë dy mundësi. Me vazhdu me të vjetën, ashtu që shka qenë dëmënon në 17 vitet e kaluara, dëmënon me rrugën ku prokurorit dhe gjykatat nuk funksionojnë, ku ka 480.000 raste në për gjykata edhe nuk punojnë ato gjykata, ku qytetarët trajtohen si mbas dëmënon lidhjeve të cilët i kanë me personat të ndryshëm zyrtar, për dikon shteti është njerëk, për dikon non. Dëmënon, kjo është një rrugë, në anën tjetër edhe rruga e lëvizjes me vendosje e cila parashek në pika sakta se si do të vjenë deri te shteti së drejtës. Se për shembull, ne parashojmë që të sendi i parë që duhet me marrë qeveria arshme me vendosjen e shmiratimi dhe zbatimi i ligjit antimafia. Pastaj vetingu vlerësimi i hollësishëm për të gjithë prokurorët dhe gjyqtarët në sistemin e drejtësisë së Republikës së Kosovës nëpërmjet një ligji të posaçëm, ku faktikisht do të shikohen pasuritë e tyre në 10 vitet e kaluara se si kanë përshkruar. Po Shqipëria, pse problemi në vetingut? Njëtën kanë ambo, dhe më ndështë edhe pak ma mirë se ata, se vetëm ashtu mundet më fështu gjykatat të cilët momentarisht janë një angth për qytetarët. Dhe më dhe kushdo që ka punë me gjykatat është si me shku, dhe më dhe
vend ku faktikisht nuk jepet drejtësia, po jepet padrejtësia. Domthon ashtu njihen qytetarët kur shkojnë në gjykatë. Edhe kjo është një prioritet që cilën vetëvendosja duhet ta domthon e ka me ligje konkrete, me procedura konkrete, mendojmë që ta rregullojmë edhe ta bëjmë një vend funksional. Se në dytë, për shembull, që do të bëjmë është që ta krijojmë një prokurori speciale për luftimin e krimit të organizuar. Domthon ne besojmë që krimi organizuar në Kosovë nuk mund të luftohet nga të huajt. Nuk është bërë ashtu as në Itali, as në Amerikë, as në asnjë vend tjetër, s'mund më ardhë tujt edhe me talon. Tashmë është votuar gjykata speciale. Po, veç ajo është tjetër, ajo është në gjykata speciale, ajo është një padrejtësi që është bërë Kosovës në lidhje me luftën e UÇK-s, po tash nëse kthehemi në lidhje me krimin e korrupsionin, mendojmë që duhet të krijohen, domethënë duhet të krijohen kushte prokurorëve dhe gjyqtarëve lokal që ata të luftojnë. Ne mendojmë që për shembull duhet të zvogëlohet numri i ministrive, edhe duhet të për shembull sendi i parë do të bashkohen disa ministri. Nuk kemi nevojë me pas ministrinë e diasporës, ministrinë e punëve të jashtme, ministrinë e integrimeve evropiane. Të trija këto punojnë sa në njëjtë. Duhet me pas një ministri, e cila është ministria për punë të jashtme. Mbrenda asaj mundet me pas departament për diasporë, departament për integrimin evropian. Edhe në momentin që zvoglon numrin e ministrive, zvoglon shpenzimet, e që ato parët që i nuk i shpenzojnë në rrogat e ministrave, edhe zanës ministrave, edhe sendi tjetër që është, për shembull, si mas planit. Kjo është gjënë se kur me fillu njështë me mendu, më s'me e gjuhë për pidoan, se sa të logaritën e... Ja, po, kështu është që këta pëthen që gjykatësve s'mund me ju siguru rroga pat matë mira, ose s'mund me ju siguru sigurim, nuk mund me ju siguru veturat të blinduara, se atyre ju nevojitet, nuk ju nevojitet politikanëve ose ministrave, veturat të blinduara, bodyguard dhe e kështu me radhë. Ato duhet me jelon prokurorve dhe gjykatësve, se ata luftojnë krimi. E tash, këtu i lejnë gjykatësit me një rogë këtu, për ndaj ndoshta është okej, po nuk është rogë normale, për nuk është një rogë që për një njeri i cili... E denje, me ndonë, nuk është për këta. Për një njeri i cili faktikisht rezikon me dënu mafioze, kriminele, kështu më rogë. Tash, për një njeri të tila, ta duhet me ofru kushte, duhet me alon mbrojtje, duhet me alon veturës posaqme, duhet me alon kushte që si a i me luftu krimin e organizum. Edhe ne mendojmë që këto privilegje që i kanë ministrit duhet me marrë dhe me jalan gjykatësve dhe prokurorëve që ata me bëhë punën mirë. Momentin që finon me punu gjykatat mirë, atër do të kemi edhe investime nga jashtë, do të kemi edhe zhvillim ekonomik, do të kemi edhe një shtetë matë social dhe matë barabar. Domethënë, ne mendojmë që pa pas shtetës e drejtës, nuk mundet me pas asë ekonomi, nuk mundet me pas asë arsim, asë shëndetësi, asë kurgja. Kjo është oferta jonë, domethënë, kena me pikat njën me njën, dhe më dhe në mrena pikës... Në gjatë takimeve me elektoratin, sa kanë përqafu këto pikat e ju, e sen përqafu nga elektorati, dhe sa në fakt ata janë të knaqër me këto parashikimet e ju, ja? Po, unë mendoj që... Se të vetëm parashikime, natyrisht, derisa menimës të qëshorë... Unë mendoj që kjo është oferta ma serioze, edhe oferta ma... A mendoni, të dy kjo pytje e përbashkët është, a mendoni se qytetari ka fillu dhe disohet për të kuptuar projektin për të votuar dhe jo personalitetet? Po, ne, besoj që janë të këto dy të libra, do më dhe të ashtë mune e amenda, do më dhe më mendoj që fakti se ne e kena qitë Albin Kurtin si, do më dhe... Të nominuar për kryeministë. Për kryeministë, është që mendojmë që Albin Kurti ka kredibilitet, ka guximin dhe ka dijen me e bo ndryshimin në Kosovë. Do mëndë, aj, me të gjithë... A do të thotë kjerë për kryeministër, pasi që ka qitë kravatë, është njëri nga synimet për të bërë kryeministër? Ja, po... Sëpse kravatën se keni pasër ju, si slogan të ujnë asë njëherë. Ja, do mëndë, tash, normal, tash, kur je protest, dhe kur, do mëndë, normal që është probleme me kravatë, se mund me të ngreve kravatë. Po, ne, domethënë, mund të duam të tregojmë popullit që edhe kemi kapacitete intelektuale, edhe kemi kapacitete, domethënë, si më thonë, aktiviste edhe elan për më po Kosovën në shtetë normal, cila ka mungu në 17 vitet e fundit. Nëse, para përkeshtë, natyrisht po bisedojmë këto, mund të, për shumë si kurse ju të fitoni pushtetin dhe tani të filloj zafiri bashkë me koalicionin të ju gjoj, lëtë gazësilt, qëfar du të bëni ju? Unë personalisht që për thamë këtu, se më pyti një qytetar në një tubim, tha, e qka nëse fitoni ju, unë e më pësu me protestu, që shka me protestu kunder juve, thash, unë e këmë dhe 30 vo, që ti kime lënë aty më prishë,
Në momentin që bëjnë në isan gabim, unë si Mytar Askuka, dhe ne kush prej lëvizet vendose, me bëjnë me shkel, na i... Jo me, dëmënon, edhe me vo, edhe jena të gatshëm me lanë logari para populli, dëmënon, edhe në atë aspekt më në mendoj që me logarilën është diçka shumë normale, edhe kush do që është në opozit, uroj që të ketë opozitë sinqertë që shkena qenë na, dëmënon, në kohën kur kemi kundërshtuar marrëveshje të ndëmshme për Kosovën, edhe kushdo që e shkel kushtetutën, kushdo që do në nëllon teritor Kosovës, meriton gazin Lociallës, do më dhënë edhe në me qenë qeveri, meriton. Edhe, po thonë, zafiri mundet dhe, edhe me gaz, edhe me këta. Po në besoj që zafiri është pëndu pak që ka shku me këta tjerte. Tash, Po shëfë zafiri në të botës apolishtë, është i mëzhe, po shëfë sonte me gjithate nuk e ka atë sensin për debatuar dhe për furë. Unë e kovet fundi ku fillu më marrë me politikë për nima, edhe kështë që besoj se edhe kështë nësepe e kuptojshë. Unë naturisht edhe nga tubimet e shumë të kthero dhe nga Arbona, dhe nëse dikush ka qenë informuar për këto zhvillimet dramatike që ka ndodhur 2 orët e fundit të datës 16, nëse zgjat. Se tani kjo është, pse ka filluar lidhje demokratike me shpiu quhen koalicioni i territ. Po e çyrë si çu unë di edhe disa nga detalet që si e mbo publike deri tash rreth këtyre koalicioneve, po që nuk mendoj se çojnë peshë për momentin, do më dhënë, nështë ta pas fushatës mund edhe të shihemi me ata, se si o sjellë puna dhe si jeni imponu gjonat që të ketë edhe kësi koalicioni, por pavarësisht për kësaj, ne qëndrojmë në ato që kemi thonë tashe një vjetë e gjysë, do më dhënë që me Ramushin kryeministër dhe që jemi në Atgarë, unë kudo që jemi të shku në fushatë dhe në takime, Por me gjitha tuk e një organizuar takimet përbashta me Alin. Po, jemi marrë vesh atë natë që do më dhe më përshka këtë afatit shkurt, do më dhe Sicili me... Po, edhe mi prezentu edhe qëndrimet, se nëse kemi koalicion nuk nënkupton që jemi bërë një parti. Ne kemi edhe ato dalimet programore, për shumon, ta zëm alianca edhe PDK-ja s'paku parasitet si të djasta. Ne jemi të qëndrës majnë, kështu që duonë natyrshëm jonë që ne prezentojmë diçka tjetër në fushatë, në takime, si që ishte këj i sëmbi në Arbonë, mbronë të Suzë dhe kështu më ratë. Duonë në data i kanë objektive, se në fundit cili do subjekt, tashmo dim gjithë se një subjekt nuk e formonë qeverinë vetë, nëse bëndë i kombinumë në qeverisë, edhe në kombinimet pas zgjedhore, duhet me rritën edhe identitetin partijak edhe programor, edhe po besoj se edhe një edhe alianca, po në ato në edhe PDK-ja në atë pjesën që i bjerë me qeverisin, identifikohet edhe si fosë politike edhe me programin e vete edhe me të mirët edhe të këshijet e veta që i ka. Dhe unë po besoj se tash po kjo në realitet i pashmangshëm në Kosovë nështë edhe për disa vjetë, dhej sa unë menoj se duhet të ndryshoj do më dhe në sistemi zgjedhore. A do të thotë kjo se me në gjithate me tajri që në fillim e perceptoj, do të thotë sepse këto ndarje, këto koalicione në fakt me një farforme ka ndarë dhe pozicionet e kajet ose profilizimin politik. Ja, profilizimin në gënsh me thonë këtu njërë gabimi i parë bon që je qyten koalicionet luftës e shka di unë do farë terma tjere se si më t'i këshurë këto lajme t'i që edhe i veç këtu nuk ka të bëjmë me koalicionet luftës. Nuk ka të bëjmë, se qka ka të përbashkët për shumën këj komp ku jemi një ose a i kompi tjetërët. Të vëllën, në faktikisht, sepse edhe vetë subjektet cilët tjërët mojtat apo djata apo qendrës liberale nuk e kanë. Ne, faktikisht, si forës politike, ta që 3 vjetë jemi, do më dhënën, të orientumë dhe ju rasisht të gjitha parqitje tona në opinion edhe për elektoratit, thiremi, do më dhënë, edhe në përsaktimin tonë programorë, përmërësisht koalicioneve pas zgjedhore dhe pas zgjedhore.
deri në krimin e realiteteve të reja që duhet domosdoshmërisht më në Kosovë, sepse Kosova nuk mund të funksionojë si një zonë zgjedhore. Kjo është gabimi më i madh dhe jo rastisht në parlament, jo vetëm këto të fundit, po edhe më herët i kje 78% të deputetëve që janë banor rezidencë Prishtinës, po që janë me origjinë nga qytete të tjera ose po. Ti e ke pa kanë vërhur, domethënë në Prizren me marrë vota për këtë qytetëve. Po, një dërgatore është me zeni votave të këtë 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 është gabimi madhë, sepse në funda, dëmonë ata njerëzë, mo, këtë ishësh, mas 4 vjetë e zxadhe. Unë nuk përdu tash me i, më bon, lokalistit e prumë, po si do që të jetë, unë përmënoj se Kosova du të me të shufutëm në diçka që në atako neve në legislaturë në arshme me qenë matë zënshëm, Kosova fillimisht me bo apin e parë, dhe të demokratizimit të ligjit zgjedhor më bën 7 zona. Ashtu po. Po, ai do ai ka qenë kandidat. Po, kjo do të bëhet në objektive të gjithëve sepse më thon drejtën nuk ka përfaqësim shumë dinitoz. Në parlament kemi pas mitaj e di komuna shumë më të vogla se Prizreni që kanë pas shumë më shumë deputetë se Prizreni. Domthonë këto janë defekte që kanë përcjell shoqërinë tonë dhe që pritet domosdoshmë. Në fakt Prizreni s'ka pasur asnjë ministër për jashtëm për komunitetin turk këtë rast. Po jo, ajo është ministër i përcaktuar me ligj, domethënë jo me votë qytetarëve. Në fakt më tej ti nuk na shpjegove pse duhet votosh ti? Unë mendoj që gjatë mandatit 3 vjeçar si deputet i kam mbrojtur interesat të qytetarëve të Kosovës me pyetje parlamentare, me komentimin e ligjeve, me punën në Komisionin për të drejtat e njeriut, po edhe me çështjet që i kam ngritur lidhur me Prizrenin, domethënë që nga qendra historike e Prizrenit, pastaj drejtat e punëtorëve të lirisë, edhe çështjet tjera që lidhen me çështjet që kanë bënë me problematikat e ndryshme në qytetit Prizrenit. Unë mendoj që këmë qenë njëni prej deputetve më aktiv në aspektin edhe të punës në komision, po edhe të punës me pyetje parlamentare, edhe jashtë me shkrim, po edhe me gojë mbrenda parlamentit. Edhe mendoj që qytetarët... Në parlament që ka qenë nuk kam arritur shumë për qëllë, për të vëmbes ka qenë mjaft aktiv. Po, për parlament të pëjdije. Po, domethënë, faktikisht, fatkeqësisht, në aspektin e parlamentit, zakonisht në parlament vetëm kur ka, si më thonë, gjë seansa shumë, si më thonë, ekstravagante ose kështu, ma jashtë zakonshme atër dalin në lajme, ndërsa kur komentojmë, si për shembull, ligje, kur japim sugjerime të caktuara për rregullimin e ligjeve të ndryshme, amandamente, kështu me radhë, ato nuk i qesin në televizion. Po besoj që puna më e madhe e deputetit është ajo, edhe na, po ne unë këmë bëha të punë si këmë mund më së miri, edhe besoj që ajo reflektohet diqysh. Në aspekt në tjetër, unë e mendoj që edhe për Lëvizja Vetëvendosje për Prizren ka dhënë 5 kandidatë shumë të mirë, të cilët tash në listë që jemi. Domthon i kemi asambleistën Drita Milaku, e cila ka qenë njëra ndër asambleistët më aktive në kuvendin e Prizrenit. Pastaj një Tarbo Regja, asambleisti i vetëvendosjes, profesori Kujtim Shala, i cili është shefi departamentit të stomatologjisë në Universitetin e Prishtinës, edhe ka lëviz shumë subjekte politike siç duket. Ja, para praktikisht ka bëu, domethënë ka punuar në aspektin e shëndetësisë, i ka dhënë programe të ndryshme. Shokim është por me çfarë të vizat i ka bërë. Pa të shë LDK çfarë, mos i është. Po LDK ka shën fat. Po, se çaty e ke. Po, çfarë, domethënë hera e parë që është kandidat për deputet, edhe është kandidat për deputet nga ana e lëvizjes vetëvendosje, mendoj se është një kapacitet në aspektin e sektorit shëndetësisë ku Kosova ka një problem shumë të madh, domethënë në sektorin e shëndetësisë, edhe profesori Kujtim Shala mundet me rregullu këto. Unë personalisht po ashtu domethënë kam punuar në rregullimin e sistemit të arsimit edhe mbrojtjes së fëmijëve nga luna, domethënë edhe në aspektin e ligjit për mbrojtjen e fëmijëve. Fatkeqësisht nuk ka kalu ai ligj herën e dytë, nuk ka ardhur në parlament, se kjo qeveri ka pru vetëm ligjet e këqija, ligjet e mira që kena punuar na bashkarisht ato si ka pru me i votu. Edhe mendoj që domethënë vetëm çka ligj është një ligj shumë voluminoz, edhe ku organizatat e ndryshme jo qeveritare që kanë punuar me mua e din punën time që kam bërë aty, besoj që më bëjnë domethënë kandidat të denjë me qenë deputet prapë. Po e di se ju jeni në atë hierarkinë pak a shumë
të rëndësishme televizës dhe vendosje, me që thate e çfarë do të bën televizja vendosje pas 11 qershorit, nëse nuk do të ishte e para, apo si që tha Zafi edhe po të ishte e para, për të bërë qeverin, natyrisht duhen votat, duhet numrat, duhen shifrat, çfarë, tash më bërë shumë bajak për të thënë këto vijat e kuqe, vijat e bardha, unë s'dua të përdorë këtë termen, por çfarë do të bën, çfarë do të mendonte për të bërë ose për themeluar për shembull se kur të vijë në vendin e parë ose edhe në të dytën, të tretën për të bërë një qeveri të përbashkët për Kosovën. Unë si thash edhe nga respekti këtu faktikisht nuk po diskutojmë këtë çështje të vijave, po në aspektin e qeverisjes, unë mendoj që mendësia e qeverisjes duhet të ndryshojë Kosovë, edhe duhet më, si për shembull qeverit nuk duhet ose koalicionet nuk duhet ul me mendu kush do të jetë kryeministër, kush krye parlamentar e kush president. Jo, pa, nuk për të qeverin, po mendoj, jo për të të nga postët. Faktikisht, fatkeqësisht... Jo për të nga postët, për të qeverin. Fatkeqësisht, deri tash, të gjitha që koalicionet që janë bo në këtë aspekt. Ata nuk janë, nuk kam bisedu, se për shembull, qa duhet të bëhet me drejtësi, qa duhet të bëhet për ekonomin, qa duhet të bëhet për arsimin. Dhe më dhënë, nuk kanë diskutu politikat që duhet me bë një qeveri, po kanë diskutu kush ka më bë minister, kush ka më bë zanën sekur minister, e kështu më rrëmë. Na që arbesojmë, do në pamarë për asysh rezultatet e zgjedeve, që unë më mërë që do të talim parë. A është të rëpte kjo që me gjitha këtë pasë pretendime me një koalicion me lidhën demokratike? Jo, përnej, kjo faktikisht asë nuk ka pas bisedime, ka pas kërkesa për bisedime, po nuk ka pas bisedime nga anë e janë. Edhe këto, faktikisht, edhe Albin Kurti në programin televizit të regoj dhe më ma detajisht, unë nuk këmë qenë, po nuk mu a kërku së më ka thirë për lidhjes demokratike. Po, këta kryesor që janë, dhe më kanë tregu që ju kanë thirë, po ata nuk kanë pas takime. Tash, në aspekt në e qeverive të ashme, unë mendoj që pa ma parasur që rezultatën e zgjedhjeve, po që thash, besoj që do të dalim të partë, jam i sigur. Çështja kyçe është që me kry... Po tash normal një garë elektorale, domethënë çdo kush mendon po bëni një fushat çato që kam dorë mandën më dhon vetvendosjes votën. Jo këto që kam dorë mandën më dhon mua. Ata të vetvendosjes cili nisin edhe të kandidat bilet në tajo për këtë votën. Në konë kolegë një. Ata që kam dorë mandën në Prizren, në Kosovë, me votu vëvën, s'pe di sa numër je, 20. Edhe të votoj numër 20. Nësa këta që ka da më manja të minë, dhije të li. Vëq, për dhe me përfundu përgjigjen, kjo, ne do të ulemi edhe do të që këto 14 pika, besoj që gjdo... Me të era, janë shumë 14 pika për të realizuar për një... Ja, nuk janë, do më janë pika shërë të realizushme, do më në tërës, përshamu, do janë si ligje, të si i kalon edhe izbaton, do janë proceset që duesh me ndërmarë. Do në tërës, përshamu, këta potojnë... Kjo, se përshamu, dhe këmbja e shkollave të Kosovës. Domethënë janë disa çështje që duhet më bëjë në arsimin e Kosovës, por më vjen fare, sepse po. Era jo, po për shkak të një për bërë sa më shumë qerrë. Po, jo, në aspektin e shkollave duhet më shumë libra, duhet të ndryshohet kurrikula që nxitet leximi, duhet të krijohen laboratorë biologjisë, kimisë, fizikës që nxënë shkolla, çdo shkollë duhet të bëjë. Prishtinë momentalisht 112 laboratorë kimisë, fizikës apo biologjisë janë krijuar. Edhe këto duhet më bëhë në këtë komunën në Kosovë, Kosovën, nga se qaj një ngonë zonzëve tanë është praktika, së më dhënë edhe për që ato kena dalë shumë keqë në PISA, e kështë më rohë. Edhe besoj që, dhe më dhënë, janë pika shumë të realizushme, po janë edhe do të qështjet, si që tashtë, edhe demarkacionit, po edhe demarkacionit, nëse shkojmë me sinceritet, zgjidhet. Deri tash, asë një qeveri, dhe më dhënë, këtë do të qështjet, marrëveshjeve ndërkombëtare kështu me radhë janë mundu me i majtë për shkak pushtetit, do më dhënë edhe mu shqit, do më dhënë kashri bashkësisë ndërkombëtare, nëse shkonë si me thanë, me sinceritet, me e zgjatë problemin, e zgjatë problemin, nuk besoj që është. Nu, po më betet zafa dhe ju vëmi të erë të pjusë në fakt që do të porosie keni për elektoratin të uaj, qoftë ju si koalicion, qoftë si nisme dhe për ju si levizive dhe ndosje. Unë me thonë drejtën në kështu qytetarët që të banë pjesë e domëdhënën karavanit si pequjnë fushat ose ekipit nismës për të realizuar projekti nismës mërënda koalicionit fitus tashmo që po dijet që mba numërin 12 dhe në këtë rast i kështu domëdhënën qytetarët me dalë në zgjedhje, sepse dalja në zgjedhje e ngritë cilësin dhe kualitetin e kuvendit, dhe kur ngritët kualitetin dhe cilësia në kuvend, besoj se
do të jenë pararoj e qeverisis së ardhshme. Natyrisht se të votojnë kandidatët e nismës për Kosovën në koalicionin që mban numërin 12, dhe besoj se më tash e kanë qartë se unë jem numër 14 në atë listë, dhe gjithsesi do të thonë më mirë premtuar se do të jemi përgjegjës për besimin e marrur në zgjedhjet e 11 qershorit, dhe unë nuk e vend dilemë se do të jem deputet, por sigurisht në 3-4 muajt e parë që do të mbjerë me qenë deputet në parlament, do të vazhdoj të jem Majzi Zafir Berisha që kam qenë edhe në legislaturën e kaluar. Mas 3 muaje do të zbutesh pastaj? Jo, sepse mas 3 muaje do të rikthehem si kryetari i Prizrenit, normal në garë, për cilën jem shumë i bindur se do ta fitoj, për shkak të krijimit të relacioneve të tilla që janë edhe në skenën politike, por edhe në ato se tashmë janë lodhur qytetarët e Prizrenit, domethënë nga një garnitur politike e cila ne po flasim për parlament. Po jo, po pse? Po bënia ai i qytetarëve. Po punim një udhë dy punë atë. Te përgatitja e Tiranës tuaj duhet të gjikan vjet Prizren deri tash. Po mirë, po vjen pastaj është një muj. Një zorë se ti jaron apo se qërë. Një muj, aje të zxot, jo se ka muj. To, aje duta, dutë mi qënë. Një muj është fëshota zërë, e kam të tëruë e qytetit e prezërën, po mirë, kjo mirë, po mas një më qërë. Po mas një që ashtë është, mi te? Po, në aspektin e një më qëshojit, unë e më dojë, besoj që njëherë në 4 vjetë, ose tash 3 vjetë të bo, qytetarët e kanë mundësin me i tregu, domthonë shkatru këtë vend në çdo aspekt. Domthonë edhe në atë aspekt besoj që vetmja rrugë e cila e çon Kosovën në një prosperitet edhe në një domthonë rregullim të gjithëmbashëm të marrëdhënieve edhe qytetar shtet edhe shtet domthonë institucione është televizia vetëvendosja ashtu si jemi të u bon Prishtinë. Mendoj që në aspektin e sot domthon kishin thënë që mos të votojnë qytetarët me zemër, por të votojnë me mendje. Unë mendoj që qytetarët kur mendojnë do të votojnë me zemër, edhe do të votojnë domthon lëvizjen vetëvendosje me numër 35. Nga se si thash, ne e kemi qartë çfarë dojmë, domthon ne kemi qartë pikat çfarë po i ofrojmë qytetarëve, janë 40 pika, nuk kena kurfar problemi domthon me arrit ato. I kena njerëzit të cilët kanë më bëu këto, edhe e kena mënyrën qësh do të arim këto. Dhe mundën këto 40 pika. Besoj që edhe qytetartë mas 17 vite premtime boshe, premtime jo realiste, do të vëprojnë drejt edhe do të zgjellin lëvizjen vetëvendosje edhe të gjithë kandidatët e saj, se nga 110 kandidatë që janë aty nuk gabojnë kudo që shënojnë. Po unë si Prizrenas kisha kërku nga ata që të bënë edhe pak lokalisit nështë, të votojnë në kandidatën nga Prizreni. Me numër 20. Jo, 20, 24, 53, 71, 93. Dëmënë, se nga, gjdo njën nga këta, dëmënë, ka kapacitete, ka shumë me ofru Kosovës, edhe me tregu se, dëmënë, Prizreni ka kapacitete, të si të mundet me ofru qytetit Kosovës. Edhe në këtë aspekt, unë besoj edhe që qytetarët do të votojnë me zemër. Nga se nëse votën me zemër, nuk bëndam. Mi falemdej shumë që ishe në debatin e sëndëm. Nuk është por në Zafir, para sa të përfundoj? Si të përcjel lemi, në të mëjtajrë kje ko, 200.000 vëndet punës, në është të s'ka thonë do kush. Po, tash në fushatë, Zafir. A, kanë thonë në burë, edhe 200.000, edhe 600.000. Po, kështu që jemë gjitha të përfundoj. Mi falemdej shumë që ishe me ne, duke shpesuar se në të armën do të bëjmë debate natërisht me tri subjektet politike cilët janë pretendent për të nominuar spaku me nga një kandidat për kryeministër. Po, dhe do të shohim se deri në 11 qershor, më pastaj pas 11 qershorit sigurisht rezultatet do të flasin vetë. Faleminderit shumë që ishte me ne. Deri në debatin tjetër të radhës, mirëmbrëmje. Faleminderit.